Lajmi qarkulloi prej 24 orësh nëpër portale për policisë shqiptare vetëm pas mesnatës i mbriti konfirmimi autoriteteve holandeze mbi ekzekutimin e Festim Latos së vetëshpallur presidentit Çamërisë. Lato, i lindur në Vlorë, jetonte në Holandë për 25 vitesh. I njohur si biznesmen, ai u kthye shpejt në njërin prej aktivistëve më të zëshëm të çështjes Çame. 30-tetorën e 2016-s pat shpallur Republikën e Çamërisë. E një vit më pas premtoi se shumë shpejt do të prodhoheshin dhe 500 pasaporta të para të saj. Në mediat greke ishte folur shumë për të. Disa e përshkruanin si të rrezikshëm për vendin, ndërsa shteti grek ka qenë në gjyq me Lato në gjykatën e Hagës për krime kundër njerëzimit. Fillimisht pati zëra se ekzekutimi ishte politik e i kryer ndoshta nga shërbime sekrete. Por ndërkohë qarkullon dhe një variant tjetër i ngjarjes sipas të cilit Lato ka qenë mbytur në borxhe. Shtypi holandez pretendon se huat që kishte marrë në kompani dhe individ mbrinin në miliona euro, sipas të Lato kishte pas vetes një ushtri të tërë kreditorësh. Ai kaloi shumë para për tek kufirit me Greqinë, thot diplomati Jeroen Zandberg për gazetën Omroep Gelderland. Ka bërë biznes me sipërmarrës që nuk paguajnë TVSH-n, e për rjedhoi ka vulosur një numër marrëveshjesh të fshehura. Disa kompani apo edhe qeveri huazuan shuma të mëdha, por nuk i panë më kurrë me sy ato para, vazhdon Zandberg, i cili u shpreh sidoqoftë tronditur nga ngjarja duke e përshkruar 43 vjeçarin si një njerëz që të bënte për vete me energjinë e tij. Shqiptari, sipas të njëjtës gazet, në muajin prill ishte shpallur i falimentuar nga gjykata në Zutphen. Familja e tij në Vlorë ka hapur dyert e mortit, por asnjë nga të afërmit nuk e ka parë trupin. Vëllai i madh Xhemil Lato thotë se ende nuk është konfirmuar vdekja 100% dhe se po presin analizat e ADN-s, ndërkohë që njëri prej vëllezërve të tjerë u shpreh se fëmijët e festimit nuk janë lejuar nga policia holandeze që të hynë në morgë.